Studentët e fakultetit të mjekësisë kanë dorëzuar në Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut në Strasburg padinë kundër shtetit shqiptar, ku kërkojnë shfuqizimin e ligjit i cili detyron të punojnë me detyrim në vendin tonë pas përfundimit të studimeve. Pak muaj më herët, në shkurt të vitit 2024, Gjykata Kushtetuese la në fushi ligjin e miratuar nga qeveria në korrik të vitit 2023, por me një ndryshim që të ulej numri viteve të punësimit me detyrim, ndryshime që duhet të miratoheshin në kuvend brenda fatit 3 mujor. Më konkretisht, kushtetuesia vendosi që studentët që ndjekin studimet aktualisht në vitin e 2 dhe të 4 të punojnë me detyrim 3 vite në Shqipëri, ndërsa për ata që janë në vitin e 5 dhe të 6 duhet të qëndrojnë 2 vite për të marrë diplomën. Ndërsa për ata studentë që refuzojnë të nënshkruajnë një kontratë të tillë, duhet të paguajnë në formën e një sanksioni ekonomik në vlerën e 5 fish të tarifës së plot aktuale të shkollimit. Por vendimi i kushtetuesis nuk u planua nga studentët e mjekësisë, ndaj kërkojnë të drejtën e tyre për ta zgjedhur ata se ku duan të punojnë pas 5 viteve studime.